Operacion antidrogë kodu Arvaneo zhvilluar në sektori kundër narkotike ndërtojnë në policisë qarku Gjiroka sekuestron rreth 90 kg marijuan, arrestot posedues i lëndës narkotike si dhe sekuestrot automjet që transporton dhe lëndë narkotike. Në vijim të operacion të një pasnjeshme zhvilluar nga në sektori kundër narkotike ndërtojnë në policisë qarku Gjiroka për goditin trafiku të marijuanës të dal nga Lazarati, ku gjatë një operacion të fund një sekuestruar rreth 800 kg marijuan, më njëzën sot të më zhvilluar një tjetër operacion antidrogë kodu Arvaneo nga specialist sektori kundër narkotike ndërtojnë policisë qarku Gjirokastër dhe konkretisht specialist sektori kundër narkotikën drejtorin e policisë qarku Gjirokastër rreth orës 06:10 minuta të mëngjesit kanë marrë informacion në rrugë operative se ishte nisur nga fshati Lazarat një automjet tip Benz vetur i cili po transportonte sasi të konsiderueshme lëndë narkotike në drejtim të Fierit. Menjëherë specialistë dhe agjent sektori kundër narkotikën drejtorin e policisë qarku Gjirokastër kanë ngritur shërbime në aksin rrugor Gjirokastër Kordoc, ku mbi bazë informacionit të marrë më parë kanë bërë të mundur të vendojnë se nga rruga që zbret nga fshati Lazarat për në rrugën nacionale në drejtim Gjirokastrës, po zbriste automjeti që dyshohej se transportonte lëndë narkotike. Në momentin që automjeti ka zbritur në rrugën nacionale Kordoc Gjirokastër, specialistë sektorit kundër narkotike janë vënë në ndjekje të di. Në aksin rrugor Gjirokastër Subash, nga anë specialistë sektorit kundër narkotikëve, është bërë bllokimi automjetit dhe konkretisht automjet tip Benz vetur me targa AH897FU që drejtohej nga shtetasi Agron Spataraku i datlinjes 161 lindur dhe banues në Fier. Automjet së bashku me drejtuesin janë shoqëruar në ambient drejtorisë së policisë së qarkut Gjirokastër Kasër, ku nga kontrollin të stishëm të automjetit rezultoi se në dyshemen e automjetit nga ana e poshtme ishin bërë dy dhoma të salduara me fletë metalike enkas për transport të lëndëve narkotike. Në dhomën e parë u gjetën 14 pako të mbështjera me letër në atriban, ku brenda tyre kishte lëndë narkotike të presuar të lloj marijuane me peshë 2.3 kg secila. Në dhomën e dytë u gjetën 45 pako të mbështjera me letër në atriban me peshë 1.2 kg secila. Gjithsej në dyshemen e automjetit u gjetën 59 pako me peshë totale rreth 90 kg marijuane. Në përfundim të primit para hetimore të kryer nga specialista antidrogës rezultoi se destinacioni përfundimtar i drogës ishte shteti italian. Nga ana e policisë vijnë veprimet për dokumentimin e plotë të kësaj veprë penale, si dhe për kapjen e shtetasit që i kanë shitur lëndë narkotike shtetasit arrestuar nga ana e policisë. Material do t'i kalojnë prokurorisë rreth i gjysor Gjirokastër veprimet të mëtejshme për vend penale të prodhimit dhe shitjeve të lëndëve narkotike.